të që i di. Dhe më andë dhe fatkesisht na kena shpresu se do të ndodha që shpëthon ata, që vërtet dojnë me skap shtetin, edhe me shliru, dhe më në aspektin se që ndodhi tash me atë shlirimtar në shtimje. Në fakt, në thojza me shliru, po në fakt, këta janë duke në golfatë dhe këta janë duke e kap me shumë mekanizma që vërtet janë në disa nuansa dhe kanë disa simptome të diktator shqipit. Një tjetër të themi skandal, e cila është përmendur ditëve të fundit, është edhe ai me ambasadorin Martin Berishaj, po i cili jo që vetëm u mbrojt faktikisht, por asu nuk u shkarkua nga prezidentja, por u mbrojt edhe nga prezidentja, kryeministri, por edhe ministra e jashtme. Çfarë mendoni ju për rastin me zotrin Berishaj? Si duhet të veprojë edhe në këtë rast? Si keni parë? Unë mendoj se ajo është një tregim që po ma vërtetën shka po thamë unë. Dhe më thonë që po më vërtetën atë ditë kur në ka shkarku që kam thonë kjo është një tentim për grushtet politik në diplomacinë e Kosovës. Dhe më thonë shkarkuon dhe më të ambasador pa bërë asë një gabim, asë një vretje, asë me shkrim, asë me mesaj, asë me email, asë një vretje, asë nga shteti pritës përveç mirë një ojeve, të dhe më të ambasador të shkarku më kanë qenë brillant, se një ambasador që veprën atje, kryon i marësht mirë për Kosovën, nuk e ka asë një gabim, asë një vretje. Dhe më thënë, ati ambasadorit dhe të me anë një shpërblim, një mërënjohje. Në onën tjetër, një ambasador që tash përfolit, unë nuk du, dhe sa shpalët i fajshëm, nuk është korekt, dhe më thënë, me sëlmu. Edhe nuk e kam atë pretendim, fare, dhe me sëlmu, zotin Berishaj, mirë po mu përfolat shumë një ambasador. E mu shkaku dhe më të ambasador pa bërë asë gjo, kjo është një tërgim për qësharak. Tragjik edhe komik. Përse me ndonjë se ndodhe ashtu me ju, 12 ambasadorët, por ndryshe me zotën Berisha? Unë të tërgova se nashta zotën Berisha edhe nuk mund me shkarku, sepse ko di une, kanë përzimje bashkë, kanë interesat për bashkë, edhe nuk gëzojnë me shkarku nashta. Besoj, sepse me pas veprur 12 ambasadorët, kjo aferë me dalë për 12 ambasadorët, në nashta këshim përfundu në burg, dhe më thonë. Mirë po, kjo është, shka për themi ne, edhe kjo është friga jonë, edhe trishtimi jonë, se ka po shkon Kosova, dhe më dhënë Kosova, por shetë gradualisht, edhe në heshtje, njërës në ashtë edhe nuk po shuojnë mirë, por shetë ka diktatura, edhe por shetë ka vetizolimi, edhe por shetë ka largimi i procese integruse euroatlantike. Po si është një zotë i detaj, sepse më herët e përmandët, faktikisht e quat se ka ngjecur diplomacia e Kosovës dhe nuk është në ndonjë pikë shumë të mirë. Se e shenja, atëre, jo tani diplomacinë kosovare dhe a duhet të bërë më shumë. Shë që diplomacia kosovare është në gjumë, dhe më thonë, se na jemi njoftë saj. Që të rëgjohë dikur se ka arë tash prej botës jashtë me dhe mëndon që ka fillu diplomacia me te. Dhe mëndë absolutisht se është e vërtet. Në diplomacinë e Kosovës nga kena bo dhe para lufte. Unë personalisht me një parti më të voglinë Kosovës kam në nëzyrë në botë pa hy. Prej senatorit Bob Dole, në Kongres Amerikanë, në State Department, në gjitha ministrit i jashtëve të Evropës, në Parlament Evropian, në Këshillë të Evropës, në Komision, dhe mund s'kemi lënë zyre pa hy, për para. Nërsa diplomacia jonë, ministria jonë e jashtëmja, dhe më thonë nuk ka bërë asë një njohje të re, ta shë gati 2 vite që po bëhen, nuk ka bërë, dhe më thonë, asë një pranim në institucionet ndryshme evro përëndimore, dhe vetëm një gjonë që ka bon e ka damtu diplomacinë. Dhe më thonë, i kam... Ku mendoni se janë ndoshta ngjecet më të mëdha? Ngjecet më të mëdha janë të forcimi partneritetit,